Kryesia e Partisë Demokratike të Kosovës prirë nga kryetari Hashim Thaçi, nën kryetari Kadri Veseli, më pasaj Enver Hoxha, ministrat Hajreddin Kuçi, Memri Krasniqi, Flora Brovina, kryetarët e komunave të Prizrenit, Ramadan Muja dhe ai nga Rahoveci dhe Tsharri, i ka përshëndetur fillimisht të pranishmit Njazi Kryziu dhe spari ka ftuar kryetarin Muja që të përshëndes në emër të kryetarëve të rajonit të Prizrenit. Sot sigurisht se kryetari shumë i respektuar juni zotëri Hashim Thaçi do ta përmend sepse është merit e tij dhe bashkëpunëtorëve të tij që u votua me numër të madh të votave në Parlamentin Evropian më së haja. Marveshja stabilizim asosimit. Eshte një arritur e madhe për Republikën e Kosovës, sepse prapa kësaj njohjeje, prapa këti antarësimi, Republika e Kosovës do të nëzjerë edhe privilegje tjera, edhe përpashit tjera që i takojnë. Të pranishmit nga kryesia qendrore i ka përshëndetur Enver Hoxha duke theksuar se edhe pse është dimër këtu në prezant ka një mesazh se këtu gjithmonë ka ngrohtësi. Ne jemi parti e cila ka lind në vështërsi, është rrit në vështërsi, dimu balafaqu me vështërsi, dimë vepru në ndërlikueshmëri dhe gjithë këtë punë që e kemi arrit e kam arrit fal leadershipit të kryetarit Partisë Demokratike, i cili kryetar në një të ardhme të afërt do të jetë president i shtetit të Kosovës. Dërisa nën kryetari i kësaj partie, Kadri Veseli edhe njëherë ka përshëndetur të gjithë të pranishmit dhe tha se tani më ne jemi duke u lënduar ushtarët e ushtrisë shërimtare të Kosovës, por ne do të vazhdojmë që të durojmë të gjitha këto, e duke treguar se forcia nuk tregohet vëlla me vëlla, por ne kemi treguar forcinë atë kur ishte e nevojshme dhe atë kemi treguar kundër armikut shekullor. Kemi nevojë për paqe, kemi nevojë për qetësi, kemi nevojë për vllazëri, për bashkëpunim, kemi nevojë për mirëkuptim, kemi nevojë për respektin e gjithë qytetarëve pavarësisht përkatësisë etnike që jetojnë në Republikën e Kosovës. Kemi nevojë për integrim aty ku na u mohu përgjatë, për arsye se jemi popull perëndimor. Kemi nevojë që të lëvizim lirë, jo vetëm lirë shumë bashkimin evropian, po të jemi pjesë e saj. E për këtë, sot patriotizmi më i madh është puna. Është puna çdo ditë që ta zhvillojmë vendin tonë, është puna çdo ditë që të përmirësojmë jetën, veçanërisht për familjet tona, për fëmijët tonë që të kenë edukim aqësor në jetën ku të jenë më krenar që kur dalin botën perëndimore, jo si sot si del rinia jonë të kërkoj limosh, por del me krenari dhe dinitet. E për këtë duhet bashkëpunim dhe punë e gjithëve bashkarisht. Tani jemi edhe një sfidë, kur për pak ditë na ndajnë nga një situatë cila është realisht shumë dëmëthanse për vetë Republikën tonë, është zgjedhja e presidentit. Ne jemi shtetë demokratikë dhe bazën e përfaqësimit tonë e kemi nga zgjedhjet, e kemi pikërisht nga ju, nga populli. Procedurat e zgjedhjes presidentit edhe me kushtetut janë ato cilat i kemi sot aktualisht. Por ju, si që keni parë, ka sfida në këtë proces edhe ka kontestime në pikrish nga ata që nuk kanë legitimitetin e publit, nuk kanë përkrajën e publit dhe nuk mund thiren atë përkraje. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Hashim Thaçi, në prezant para të pranishme tha se unë po dua t'ju lëroj nga një mendim për zgjedhje. Zgjedhjet lokale do të mbahen në vitin 2017, kurse ato nacionale në vitin 2018. Këtë them duke u përgjegjur opozitës së cila kërkon zgjedhjet parakoshme. Ai pastaj ka folur edhe për pengesat që i ka shkaktuar opozita, mbili edhe për miratimin e MSA-s, sepse faktori ndërkombëtar nuk do të njohë gasin dhe Molotovin, prandaj nuk e pranojnë këtë gjendje, ka potencuar Hashim Thaçi. Ju që keni ndryshuar këtë ligjën për të mirë, dyat ju them, se me sigurit i kush do të mund të thotë se pasi që sonë të pedekyra që e në kam prizeren, po fillojnë zgjedhjet. Unë du me shliru ata dhe ju e zgjedhjet jo kodi në 2017 për gjeshmet në 2018.
Ne kemi kaluar dhe si parti, sfida ju të lehta. Kemi kaluar dhe mbështërsi, por gjithmonë kemi ditur që brenda familje son politike të zhvidojmë debatin e mbrendshëm, që tjetë edhe një shkollë për parti tjera politike, si një parti me logjik të shëndosh shtetë formuese, me një vizion shumë të qartë euroatlantik, si një parti që ka instalu kulturën e pranimit të rezultatit zgjedhor, edhe kur së në ka pëlqy, por natyrisht e kemi mbrojt shumë fuqishëm edhe kur kemi fitu, që është të mbrojmë edhe tashë. Askush nuk do të mund të përmbys vullnetin e qytetarëve të Kosovës për mes të shprejur për mes e kutisë e votimit duke përdorur qoftë gaz me cilës, qoftë molotov. Vullneti, shpirti dhe mendja qytetarit Kosovës është me fuqishme se sa molotovi dhe gaz me cilës i arrogantë. Ne nuk do t'i përgjigjemi arogancës me arogancë, por do t'i përgjigjemi arogancës me vullnetin e qytetarit të Kosovës, me mendjen dhe shpirtin e ti tolerant. Vullnetin e qytetarit të Kosovës pa dalin partije. Asë një qytetarë në Kosovë nuk e dëshirot dhumën, nuk e dëshirot për mbysin e shtetit, nuk e dëshirot për mbysin e sistemi demokratikë, nuk e dëshiron armiqësinë e Kosovës me Shqipërinë, Bashkimin Evropian dhe me NATO. Në takimin e sotëm me strukturat e Partisë Demokratike të Kosovës, kryetari i kësaj partie Hashim Thaçi ka marrë përkrahjen e plotë për të kandiduar për president të Republikës së Kosovës.